Hajde. Tani këtu ulet kryeministri. Ja, kryeministër ti je, kryeministër dushmenen kombi. Ju blu dhe pak me pauzu pak se kogja e të kërka. Vje duhesh mi dojt as për sesnia, një se poja e pri sesnin. O krybir, unë e ndoj, okej? Një ty, një ty, një mu, një mu, një ty, ty. Mu, ty, Qështu? Unë nuk korruptohem si kryeministër, ja merri këto para. Okej. Unë e ti ruj birë pare, ty mos tanin. E pa e dhe juna. I posh, Duni, i posh. E, qe kiq? E, faleminderit. Qa jenë ato pare, Duni? O, veç pak o me mëse, unë e kum gjetë në rrugë. Unë e kum gjetë në rrugë, ka shty që unë stacion të policisë, po lire Doni po do me dalë, se para bardë. Po, Duni? Gjigjes? Gjizës, jam të jamojtë unë se Gjigja po harxhon pa mas, ati pa hesap. Është të harxhu shumë të bo furde, e unë jam të ja rujt, edhe ja kum lon veç ka 16 euro, mi pas kështu vjetore. Po, a? A gjigjen për do me bo budall, Duni, a? Ja, për jetë. Unë e vetën e bëj budall, i dal trenit për para, bëj vetë vrasje në stacion trenit, a gjigjen. Si vllau temen e kam, ma shumë se vllau bile. Ani, ami Duni se unë i doj. Je, i kum donë, nuk ka. Ami se të lajmëroj stacion policor, Duni. Po s'ki Ami se unë i doj. E, Pëlbardh. Moj qëtu. Moj ti që tu. Edhe Duni, duhet mu boj drejt me shuk, Duni, se të vron Zotit, kollë reja, Duni. Ka dal. Moj qëtu. Unë jam kryeministër, nuk korruptona, më fal, po më vjen shumë keq. Moj me regiq. I moj. Hoj edhe te. Qysh të dhe, Duni? Kuku, alo po bo kryeministër në detyrë, i morë të këtë pare, kuku. Unë e di birë ku me investu, unë e di ku me investu birë. Okej.